Muaj gusht ka nisur me temperatura ekstremisht larta në të gjithë vendin. Si pas meteorologve në Institutin e Gjeoshkencave në ditën e martë, termometri shnoj deri në 20 grad Celsius, ndërsa ditët e tjera të javës do të kenë rritje të temperaturave me 2-3 grad, çka do të thotë se temperaturat gjatë fundjavës pritet të shkojnë deri në 23 grad Celsius në zonën Kuçov dhe Gjirokastër. Me shqetësi, meteorologët shohin qëndrimin e këtyre temperaturave edhe gjatë natës. Në këto kushte, mjekët rekomandojnë për fëmijët, gratë shtatzëna dhe personat që vuajnë nga sëmundje kronike, shmangin e orëve të pikut. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, temperaturat e larta kanë edhe rrezikun e zjarreve në pyje. Rreziku më i lartë paraqitet në qarqet Fier dhe Berat. Thatësira e madhe ka sjellë probleme të ndjeshme për sa i takon situatës hidrike. Ka paksime, tharje të rezervuareve dhe burimeve të ujit, çka vështirëson edhe më tej situatën e ujit të pishëm. Sipas parashikimit, vendi ynë këtë ditë do të jetë indikuar nga masa e të nxehtit afrikan.